Duhet 2 orë për të shplat trurin shqiptarve. Ata nuk kanë hallin tuj, ata kanë hallin e parave të veta, kanë hallin e tenderave, kanë hallin e koncesioneve, ata e mbajnë pushtetin Edi Ramën. Do rikthehemi prap në një video tjetër të flasim edhe me shifra sa para marrin këta nga qeveria. Kush të dojë vazhdojnë t'i shohin. Unë do vazhdoj këtë punën time këtu, tenjte për tenjte, emision për emision. Qa gjykoj unë që ishte e rëndësishme për të diskutuar tenjten, do ta them, dhe çfarë po diskutojnë mediat kombëtare që i ndiqni ju, do ta them. Kush të dojë të vazhdoj të më ndjek te ky kanal, t'i bëjnë subscribe kanalit, abonohu, shpërndajeni për po ju pëlqyjnë këto tematikat e gjërat që diskutojmë. Nuk humbni, kam përshtypjen se mashtrime dëgjoni për natë, do dëgjoni për natë. Realitetin që duhet, realitetin që prek jetën e shqiptarëve, e kam këtu kryesisht, e kam edhe me diasporën, se ndoshta përdorin më shumë emigrantët internetin e këto. Përpiquni të merrni vesh realitetin Shqipëri, mos u mashtroni nga mediat. Natën e mirë, vazhdoni tani, kush dojë të shoh emision.